Nuk ishte se si të ndodhte ndryshe. Urdri I presidentit amerikan Joe Biden për bllokimin e pasurive të pushtetarëve të korruptuar shqiptar ka tronditur sikur më parë kupolën politike të Tiranës, e cila ka 30 vite që sundon Shqipërinë për të vjedhur dhe vjedh për të sunduar. Urdri historik është një bombardim amerikan I perandorisë së korrupsionit në Shqipëri, që përfaqësohet nga Ilirmeta, Monika Kremadhi, Edi Rama, Sali Berisha, Lulzim Basha, shumica e deputetëve kryetare bashkive, ministra, drejtorët, ambasadorët nga shumica e ish-pushtetarëve, biznesmen, klientë, eksperë të tjerë. Vendimi I presidentit amerikan vepron ndaj të gjithë personave që janë përfshirë në afera korruptive, pastrim parash, privatizime, vjedhje të fondeve publike, afera me tendera e të tjerë, pavarësisht se nuk janë dënuar, pasi në Shqipëri ende nuk ka drejtësi. Koka dhe korrupsionit në Shqipëri përgjithsisht nuk kanë deklaruar pasuri në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ata kanë fshehur paratë dhe kanë bler pasuri të paluajtshme në SBA në emër të personave të tjerë, të cilët janë gjithashtu objekt I urdhrit të Biden. Të dhëna tepër të besueshme konfirmojnë se Ilirmeta ka fshehur në emër të personave të tjerë të paktën dy apartamente me vlerë secili mbi 1 milion euro në New York, njëri prej cilëve në Manhattan. Monika Kremadhi gjatë qëndrimeve të saj në SBA përdor pikërisht këto dy apartamente pasuri e cila pritet të sekuestrohet. Kur Ilirmeta sulmonte reformën në drejtësi duke e konsideruar një komplot I mafias ndërkombëtare ndaj tij dhe Berishës, ambasadori amerikan në Tiranë Yurikime paralajmëroi të mos bënte më zhurmë pasi SBA dinin shumë gjëra për të. Mesazhi është I qartë, amerikanët kanë gjurmuar dhe dokumentuar çdo pasuri të paligjshme të Ilirmetës dhe Monika Kremadhit. Lulzim Basha nuk do ta gëzoj drejtimin e Partisë Demokratike që pritet ta marrë më 13 qershor, ndërkohë Edi Rama po bëhet gati që ta lërë drejtimin e vendit. Kto duket se do të jenë pasojat afatmesme të apokalipsit politik që tashmë ka nisur në Shqipëri, I cili hapi siparin me Sali Berishën dhe Ilirmetën, të cilët shumë shpejt do të jenë pjesë e dosjeve të SPAK, natyrisht së bashku me emrat të tjerë që vinë nga mazhoranca e Edi Ramës. Ndërkaq Lulzim Basha pritet të jetë regjenti I një tranzicioni politik në Partinë Demokratike, për ta çuar atë nga një forcë berishiane në një parti politike europiane të qendrës së djathtë. Siç mësohet, SBA dhe BE nuk duan që Partia Demokratike të shkrihet dhe nga gërmadhat e saj të formohet një bërthamë dhunshme, që përkras Sali Berishën dhe një opozitë lara-lara që do të drejtohet nga Ilirmeta. Të dy këto relike të tranzicionit 30 vjeçar shqiptar do të ndalohet edhe me vendim gjyqësor mbajtja e posteve publike për një kohë të gjatë. Nëse Lulzim Basha do të mbështesë Sali Berishën kur SPAK të hap dosjet për të, ai do të cilësohet I babesueshëm e natyrisht nuk do të përkrahet. Nëse PD dhe PS do të vijojnë të jenë intransigjente ndaj lëvizjeve të reja, nuk është çudi dalja e një force tjetër populiste, e cila gjithsesi është frenuar në maksimum nga amerikanët, që prej disa vitesh kanë nuhatur planin e Berishës dhe Metës për të formatuar një parti fetaro-nacionaliste, duke e financuar nga mbrapa me shuma marramëndëse parash. Ndaj ngrirja dhe bllokimi të gjitha pasurive të dy bajlosëve të vjetër ka qenë një veprim jo vetëm për situatën aktuale, por edhe për të ardhmen, pasi parandalon mbirjen e këpudhave helmuese në politikën shqiptare pas rrebeshit që pritet të shkaktojë SPAK. Partia Socialiste thret nesër kongresin e saj. Numri 2 I socialistëve Tauland Balla tha sot se Partia Socialiste do të bëjë një analizë të thellë të qeverisjes dhe strukturave të partisë, pavarësisht se është mandatuar për 4 vitet e ardhshme. Balla paralajmëroi edhe ndryshime në qeveri, por edhe struktura të partisë. Gjithashtu në kongres, Partia Socialiste do të prezantojë edhe programin qeverisës për mandatin e tretë të saj. Natyrshëm që është moment historik në rrugtimin e Partisë Socialiste, e cila gjatë këtyre 30 viteve ka kontribut të veçantë në jetën politike të vendit. Ne jemi e vetmja forcë që nuk I ka bërë asnjëherë dëm interesave të vendit, por përkundrazi. Kështu do të jetë pjesa e parë e kongresit, do t'i dedikohet të gjithë këtij rrugtimi 30 vjeçar. Natyrshëm do të ketë përshëndetje mesazhe dhe pas pjesës që lidhet me 30 vjetorin do të kalojmë në pjesën e dytë, prezantimi I vizionit ton Shqipëria 2030, si dhe objektivët dhe programi ynë qeverisës që do të prezantojë qeveria Rama 3 në shtator. Më pas do të bëjmë një analizë të thellë të punës dhe më pas ratifikimi I vendimeve që ne kemi kaluar në Asamblen Kombëtare, deklaroi Balla, por socialisti nuk la pa thumbuar kundërshtarin duke thënë se Basha, pas së dielës që do të fitojë sërish drejtimin e Partisë Demokratike, do të jetë I gatshëm të bashkëpunojë me Ramën. Por Balla nuk u mor vetëm me kryetarin e vogël, kishte një mesazh edhe për Sali Berishën, kur tha se përshëndet vendimin e SBA-ve dhe I kërkoi doktorit të hesht pasi është I zhytur. Kandidatët për kreun e Partisë Demokratike mbyllin sot fushatën elektorale. Lulzim Basha ishte në fjer ku kërkoi mbështetje dhe ftoi demokratët të tregojnë që nuk dorëzohen. Kandidatët e tjerë, Agron Shea dhe Edit Harxhi, ndaluan në Tiranë me takime nga ku kërkuan votën të dielën, duke shpalosur edhe programin e tyre. Gjithsesi Basha e kaloi edhe këtë siklet, siç ka kaluar me dhjetra të tjerë. Komisioni I zgjedhor hapi sot listat e antarësisë së PD-s për votimet e së dielës, në praninë të përfaqësuesve të kandidatëve për kryetar. Pas hapjes së sistemit, degëve do të dërgohen listat e vulosura dhe me firmën e antarëve të komisionit, përfshirë edhe kandidatëve për kryetar të PD-s. Në lista janë emrat e 75.067 antarëve të PD-s, të cilët ndahen në 76 komisione votimi. Aq transparente janë këto zgjedhje në Partinë Demokratike, saqë fituesi dihet se kush është. Kryeparlamentari Gramoz Druçi nxori sot sekretarin e kuvendit për të sqaruar gazetarët sepse I ka censuruar. Mirë po argumentet e gazetarëve me në Krye Unionin
në drejtimin e Aleksandër Çipës e vunë në siklet John Chain. Ky i fundit tha se vendimi i ri audiovizivë është huazuar nga vendet e Bashkimit Evropian dhe se ka në vëmendje transparencën për gazetarët dhe publikun, jo censurimin e fjalës së lirë. Mirpo gazetarët e vunë në siklet John Chain, duke e pyetur me ironi se në këtë rast gënjen Bashkimi Evropian që thotë se nuk e ka udhëzuar kuvendin për këtë vendim, megjithatë sekretari i kuvendit doli nga situata. Por në fund, vendimi mbetet po i njëjtë. Në Bankën e Shtetit atje ku thuhet se kontrollohet me lente çdo shpenzim financiar buxhetor prej 10 vitesh si traditë e ish-guvernatorit Fullani, vazhdojnë përvetësohen miliona lek të maskuara pas tenderëve për trajtimin e stafit, përveç shpenzimeve për piknik, bankete brenda jashtë Shqipërisë dhe stërvitje me palestër brenda bankës. Këshilli mbikëqyrës harxhon edhe 11 milion lek në muaj për ushqim catering të zyrtarëve të bankës. Sipas tenderit të shpallur më 7 qershor 2021, ushqimi do blihet i gatshëm e do serviret në mensën ngritur enkas brenda bankës, kundrejt vlerës 124 milion lek të vjetra në vit. Kjo shumë e barabartë me 400 paga mujore minimale nuk do të paguhet nga zyrtarët e bankës që kanë paga mujore 3000 deri 6000 euro, por nga buxheti i bankës së shtetit duke i trajtuar si shpenzime korrente 3 mujore. Tenderi do bëhet më 23 qershor të këtij viti dhe nuk ka rëndësi se cila firmë private cateringe fiton tenderin, por tur për zhvatja që zyrtarët e shtetit me paga super të larta u bëjnë taksave të një populli në varfëri ekstreme. Ustallarët e entit rregullator të energjisë elektrike, që përveç se me pagat e tyre të larta zhvasin financat e shtetit me pazaret e import-eksportit dhe çmimin e energjisë elektrike, kanë sajuar një lloj tenderi tjetër të çuditshëm. Sipas njoftimit zyrtar më 31 maj të këtij viti, ky ent shtetëror ka tenderuar vetëm me një firmë pjesëmarrëse dhe me vlerë kontrate 244 milion e 741 mijë lekë të vjetra me objekt shërbimi mbarvajtje e punës në institucion për aksesin e punonjësve gjatë punës. Vlera e tenderit kuptohet që është sa 99% e fondit limit. Por nuk është sqaruar asgjë teknike e logjike se çfarë është ky lloj shërbimi në zyra, që quhet mbarvajtje e punës për aksesin e punonjësve gjatë punës. Pas interesimit në zyrat e erës, mësuam se bëhet fjalë për krijimin e disi me relaks të plotë e konfidencial, që punonjësit të kenë akses dhe eficiencë sa më të lartë gjatë orarit zyrtar. Ndoshta eficienca e lartë të punonjësve na e çon më lart çmimin e blerjes së energjisë në importe nga hecet private të oligarkëve, por edhe rritjen e çmimit të energjisë për popullatën. Departamenti Amerikan i Shtetit mbështet Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut në hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian. Departamenti Amerikan i Shtetit konfirmon se është duke bashkëpunuar me instancat më të larta të qeverisë shqiptare në këtë drejtim. Zëdhënësi Dash Ned Price përmes një mesazhi në Twitter thotë se Dash është i përkushtuar për rrugën evropiane të Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut. Ne mbështesim hapjen e negociatave të pranimit në Bashkimin Evropian me Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë pa vones. Ne jemi duke u angazhuar në nivelet më të larta të qeverisë për të demonstruar përkushtimin tonë në rrugët evropiane të aspirantëve dhe thot Dash. Më në fund Holanda është bërë pak tolerante ndaj Shqipërisë. Këtë herë nuk është e prerë, por garanton se do të mbështes hapjen e negociatave me vendin tonë. Por sigurisht e ka një kusht, dënimin e zyrtarëve të lartë. Ministria e jashtme konfirmoi para parlamentit holandez se konferenca e parë ndërqeveritare me Shqipërinë duhet të ndodhë sa më shpejt, që të arrihet marrëveshja mbi kornizën negociuese. Ministria Kager komentoi pro Shqipërisë, duke vlerësuar përparimin e bërë së fundmi nga Shqipëria me reformat mbi temat prioritare në luftën kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, por numri i dënimeve të zyrtarëve të lartë mbetet shqetësim. Kërcënohet me jetë prokurori i vetëm i përmetit Aslan Bajrami. Prokurorit i kishin vendosur një zarf me një plumb brenda në pjesën e jashtme të dritares së zyrës së tij. Menjëherë u njoftua policia. Plumbi ishte në pjesën e jashtme të dritares së zyrës. Zyra ime është brenda godinës së gjykatës së përmetit, ku ushtrojnë detyrën edhe tre gjyqtarë që është pronë e Ministrisë së Drejtësisë. Menjëherë sapo kam parë plumbin, jam drejtuar policisë, tha prokurori. Menjëherë kanë nisur hetimet për ngjarjen ku pritet të sekuestrohen edhe kamerat e institucionit, si edhe të pyeten gjyqtarë civil. Paraprakisht mendohet se kërcënimi vjen si pasojë ndonjë dosje të rëndësishme që Bajrami ka në shqyrtim, por ende nuk dihet me saktësi. Për ngjarjen është shqetësuar edhe presidenti drejt shkarkimit Ilir Meta, madje tani që ka hallet e veta vlerësohet dyfish shqetësimi për të tjerët. Rreth 34.000 maturantë u nënshtruan sot provimit të tretë të maturës shtetërore atë të matematikës. Ishin 208 qendra në rang kombëtar ku nxënësit u nënshtruan testit të shoqëruara me rregullat anti-Covid. Në një klasë ishin 10 deri 15 maturantë. Nëse maturanti ditën e provimit rezultoi infektuar me Covid, nuk ka hyrë në provim, por ka mundësinë që ta jap në sezonin e vjeshtës. Shqyrë që nuk doli në rrjetet sociale testi i matematikës, sa i gjuhë letërsisë u kthye në traditë. Para provimit publikohet për 7 palqejfe dhe asnjë mas nuk merret. Më datë 15 qershor, maturantët do t'i nënshtrohen provimit të fundit atij të lëndës me zgjedhje. Gjithë dhimbrin bëjnë nani, gjithë verën bëjnë namin. 5 ditë aksion në Bregdet dhe u rrafshuan me dhjetra ndërtime pa leje, pluhur e inerte, rrëmuj mes pushuesve të shkret në Bregdet. A thuaja kishin borë qeverisë që mirë që nuk i lëre hatë gjithë vitin, por edhe me pushime u anëzin. Shumë dakord për prishjen e ndërtimeve pa leje, por jo në kulmin e sezonit turistik veror.
I KMT sqaron se në kësaj mil janë prishur 18 objekte, ndërsa në Velipo janë shembur 10 të tjera. Ndërkaq që IKMT bën me dije se ende vazhdon puna për heqjen e inerteve. Aksioni Bregdeti Ynë nga IKMT ka nisur këtë javë me dy prej zonave turistike, nga Velipoja në veri deri në Skajin Jugor të Ksamilit, duke vijuar më pas në drejtimet respektive me prishjen e objekteve zonë pas zone. Starton sonte në mbrëmje në orën 21 gara më e rëndësishme e kombëtareve të futbollit Euro 2020. Ndeshja hapëse është Itali-Turqi dhe do të luhet në Rom dhe finalja do të luhet në Wembley, në Londër, të dielën më 11 korrik. Situata e COVID-19 është përmirësuar kohët e fundit, vaksinimet po japin efektin e shumë pritur dhe numri I personave të infektuar po ulet nga dita në ditë. Europian pa tifoz nuk ka kuptim dhe nuk krijon asnjë emocion, kështu që UEFA ka vendosur hapjen e pjesshme, por edhe të plotë të stadiumeve. UEFA synon dhe pret të arkëtojë një shumë rekord prej 2 miliardë euro, prej të cilave 850 milion euro do të jenë fitim për institucionin para që nevojitet për financimin e sportit më të bukur të kontinentit dhe për të rregulluar financat e goditura nga pandemia. Për të kaluar te skuadrat pjesëmarrëse edhe ato do të përfitojnë shumë më të majme, madje fituesi I kampionatit evropian do të fusë në xhep plot 30 milion euro për trofeun. Për të vijuar me përfitimet çdo fitore në grup vlen 1 milion euro për çdo skuadër dhe barazimi 500 mijë euro, ndërsa kualifikimi në 1/8 ushton fond të sigurt edhe 1.5 milion euro, ndërsa në çerekfinale 2.5 milion euro të tjera, në gjysmëfinale 4 milion dhe pjesëmarrja në finale 5 milion euro. Në një intervistë babai Meghan Markle ka kërcënuar se do të publikojë disa prova jo shumë të mira për sjelljen e Meghan kundrejt tij. Për sa I përket lindjes së Lilibeta I ka treguar se e ka marrë vesh përmes lajmeve në radio. Ndër të tjera, I ka treguar se I është lutur Meganit për të takuar mbesën. Jam shumë I dëshpëruar që nuk arrita mbaj dot mbesën time. Në intervistën e dhënë, Thomas është shprehur se mund të publikojë sjelljen e ashpër që Megan bën ndaj tij. Duke shënuar se Sussex nuk ka folur me datën që prej ditës së martesës së saj me Prince Harry pasi dyshohet se ky fundit ka qortuar Thomasin për shfaqjen e disa fotove të rreme. Gjatëherë ati Meganit ka dhënë një sëri intervistash nëpërmjet të cilave pretendonte se e bija do të dëshironte që ai të kishte vdekur. Këngëtarja e America Got Talent Nightbird ngriti publiku në këmbë me këngën e saj duke u bërë kështu fituese e titull Golden Buzzer për sezonin e 16. 30 vjeçarja nga Ohio I shkriu zemrat e publikut teksa ndau historinë e saj prekse për betejën e vazhdueshme ndaj kancerit para se të interpretonte këngën me titullin It's Okay. Nightbird, emri I vërtet Jen Markevski, zbuloi në audicion se ajo kishte kancer në mushkëri dhe në shtyllën kurrizore. Këngëtarja më pas deklaroi se ka shumë pak mundësi që të jetojë. Un kam 2% mundësi të mbijetoj, por 2% nuk është 0%. 2% është diçka dhe do të doja që njerëzit të dinin sa e mahnitshme është, tha ajo.